إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Të dashur teleshikues, Assalamu alaikum. Jemi në këtë ditë xumaje në qytetin e Vorës, ku në këtë xhami ligjeron hoxha i nderuar Vladimir Kera. Ashtu siç janë adhurimet që Allahu i ka vendosur për besimtarët, namazi, agjërimi, jemi post Ramazanit dhe kjo është një vepër e përkohshme, ashtu si dhe adhurimet e tjera për një rezultat të përhershëm. Kjo është dhe tema e hutbes së sotme. Allahu ju shpërbleft. Muhammedun Rasulullah. محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا حقا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله والصفي من خلقه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. ثم مع بعض، يقول ربنا تبارك وتعالى في كتاب الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. ويقول رسولنا الكريم في حديث صحيح إن الله لا ينظر في صوركم ولكن ينظر في قلوبكم. وفي رواية من مسلم وإلى أعمالكم. صدق رسول الله. Të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, Allahun xhaleshanu e falenderojmë, ndihmë, paqje, përkujdesje për ti kërkojmë. E themi me bindje të plotë dhe siguri se atë që uzoi Zoti drejt mirës nuk ka kush e humb. Dhe ai i cili zgjodhej për veten e tij të gabuarën dhe rrugën e keqe, nuk ka kush uzon drejt mirës absolute hyjnore përveç Allahut subhanahu wa taala. Ne me sinqeritet të fortë i drejtohemi Zotit dhe i drejtojmë përshëndetjet tona më të sinqerta për profetin ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam. O Zoti i gjithësisë, paqja, mëshira, begatia jote qoftë mbi këtë profet, mbi më të mirën e njerëzisë, mbi profetin ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam, mbi atë të cilin ishte prindi më i mirë, ishte shoku më i mirë, ishte familjari më i mirë, ishte bashorti më i devotshëm, ishte komandanti më strateg, ishte njeriu më i drejtë dhe më i devotshëm që shkeli mbi sipërfaqen e tokës. Paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi këtë person. Gjithashtu paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi familjen e tij, mbi shokët e tij besnik, sinqert dhe fisnik, dhe mbi gjithë njerëzit e mirë të cilët u përpoqën me devotshmëri dhe sinqeritet të ndjekën rrugën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Të nderuar vëllezër dhe motra, i lutëm Zotit gjithësisë me lutje sinqert: O Zot, për kujdesi jot, vëzhgimi jot i vazhdueshëm qoftë me njerëzit e mirë, të cilët përpiqen, angazhohen, punojnë, sakrifikojnë për të jetuar në hijen e Kur'anit famlar dhe në hijen e modelit profetik. Thot Allahu xhaleshanu në Kur'anin famlar: O ju që keni besuar, jini të devotshëm, keni frikë respekt ndaj Allahu xhaleshanu ashtu siç i takon atij. Dhe mos disni vetëm se duke qenë besimtar dhe dorëzuar tek Zoti. Thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam hadith sakt: Zoti i gjithësisë nuk i shikon pamjet juaja, por shikon zemrat, dhe në rivajet për muslimit edhe punët juaja. E nderuar besimtar, tema ime për sot është Ramazani, ky muaj i begat nga pamja e përkohshme drejt objektivit përjetshëm. Ky muaj i begat ndaj formës përkohshme, nga forma e përkohshme drejt objektivit që na e lën për jetë Zoti i gjithësisë sa të jemi në tokë. E nderuar besimtar, vështirë është të gjejmë diçka, por më vështirë është ta ruajmë atë. Realisht besimtari vërtet dallohet pasi e ka kryer namazin.
Besimtari i vërtet dallohet pasi ka dalë nga agjërimi. Sepse nxënësi i vërtet dallohet pasi e ka përfunduar shkollën. Punëtori i vërtet dallohet pasi e ka mbaruar punën. Durimtari i vërtet dallohet pas prove. Prindi i vërtet dallohet pasi të rrisë fëmijët e tij. Bashorti i vërtet dallohet pasi kalon sfidën e madhe. Agjërimi erdhi një kurs hynor për të na treguar ne objektivin më madhor që ka ai, për të na treguar besimin e vërtet dhe lidhjen më të fortë me Zotin e gjithësisë. Nga ai që ishte qasje e përkohshme drejt një objektivi të përjetshëm që e vendosi Zoti në Kur'an nëpërmjet agjërimit, la'allakum tattaqun, në mënyrë që ju të bëheni të devotshëm. Nderuar besimtar, agjërimi i trupit, të heqësh dorë nga pija dhe ushqimi për 30 ditë me radhë, kjo ishte pamja e jashtme. Kjo ishte ajo të cilën Zoti i gjithësisë e përdori si mjet për ta çuar njeriu drejt një objektivi madhor që ishte arritja e devotshmërisë. Sot, edhe sa të jemi në këtë botë, kemi nevojë që agjërimin ta zbresem në konkrete, ta zbresem në jetën tonë përditshme dhe të kërkojmë objektivin e agjërimit devotshmërinë. Nëse deri dje agjëroi trupi dhe goja, le ta agjërojë sot fjala. Le ta agjërojë fjala e njeriu dhe mos thotë vetëm atë që kënaq Zotin dhe respekton njerëzit. Nderuar besimtar, le ta agjërojë gjuha jonë. Është koha që gjuha të kërkojë devotshmërinë. Profeti Muhammed sallallahu alajhi wasallam ibn Abbasit i thotë: "O ibn Abbas, nëse më garanton gjuhën tënde, të kam garantuar botën dhe ahiretin." Nderuar besimtar, le ta agjërojë sot syri. Le ta agjërojë syri besimtarit dhe mos shikojë vetëm gjërat që janë dobishme për t'i parë, dhe të heqë dorë nga gjërat e cilat nuk kanë dobi prej saj. Nga agjërimi i trupit le të kalojë njeriu t'i agjërojë zemra. Sepse thot profeti Muhammed sallallahu alajhi wasallam, Zoti i gjithësisë nuk i shikon pamjet e juaja, po shikon zemrat e juaja çfarë flasin ato, zemrat e juaja çfarë ndjen ato, zemrat e juaja çfarë shprehin ato, zemrat e juaja se si i paraqiten njerëzve ato. Dhe ashtu në rivajet thot shikon edhe punët e juaja. Nderuar besimtar, le ta agjërojë trupi i njeriu në 30 ditë me radhë ai agjëroi, le ta agjërojë dora e tij. Mos të shkojë vetëm atje se ku Zoti është i kënaq. Të heqë dorë atje ku Zoti nuk është i kënaq prej saj. Le ta agjërojë këmba e njeriu. Mos shkojë vetëm atje ku Zoti jetë i kënaq me të. Mos ta gjejë njeriu trupi i tij, veshi i tij, dëgjimi i tij, mendja e tij, atje ku Zoti është i kënaq. Nderuar besimtar, një pyetje që na rreth nesh sillet shpesh. Valla në është pranuar agjërimi. Të shqetësuar shumë ishim në ibadete, të shqetësuar ishim në adhurime. Më shumë se kur të përkushtuar ndaj Zotit, sot do të lindë një pyetje me drejtë, a është pranuar agjërimi apo jo? Dietarët e Islamit, kur komentojnë ajetet e Kur'anit famlar, kur nisën ke fjalë la'allakum tattaqun, thonë në mënyrë që të bëheni të devotshëm, pranimi apo jo e agjërimit të njeriu shikohet pas Ramazanit. Shikohet se sa e kërkoi devotshmërinë ky njeri. Se sa rendi gjuha e tij të jetë devotshme, se sa dora e tij është e devotshme, se sa zemra e tij është e devotshme, se sa fjala e tij është e devotshme, se sa veshja e tij është i devotshëm, se sa sjelljet e tij janë devotshme. Nderuar besimtar, Zoti i gjithësisë në këtë botë ka vendosur dy të drejta madhore. Të drejtat ndaj Zotit dhe të drejtat ndaj njerëzve. Devotshmëria është aftësia e një individi për të ruajtur të drejtat e Zotit duke respektuar të drejtat e njerëzve. Kam thënë dietarët e kësaj feje në mënyrë unanime se një njeri i cili i ka marrëdhëniet me njerëzit në pikpyetje, marrëdhëniet me Allahun xhaleshanuhu i ka në pikpyetje. Kthehuni Kur'anit famlar në nivel objektivi. Ka kam bërë për ju obligim agjërimin që t'jeni devotshëm, po ndaj kujt njerëz? Ndaj Zotit dhe ndaj njerëzve. E kam bërë për ju obligim namazin, tanha anil fahshai wal munkar, ju ndalon juve nga punët e këqija dhe të urryera, ndaj kujt? Ndaj Zotit dhe ndaj njerëzve. Nëse do ta kuptosh devotshmërinë dhe se sa vend ka zënë agjërimi ke ti, kuptoj nderuar besimtar ke familja jote. Je i njëjti siç ishe para Ramazanit apo ke ndryshuar diçka? Kuptoje tek puna jote, je i njëjti siç ishe para Ramazanit apo ke ti ndryshoi diçka? Kuptoje tek vendi ku rrin ti. Kuptoje tek njerëzit të cilët njeh ti. Kuptoje tek vetja jote nderuar besimtar. Më shumë se kur kemi nevojë të kuptojmë këtë rregull sot. Të kuptojmë këtë nivel madhor sot devotshmërinë, të cilën rendim ta kërkojmë dhe njerëzit e rendin ta gjejnë. Po ku do ta gjejnë tjetër përveç se ka ato që i ka udhëzuar Zoti drejt mirës? E pyetën e Buhurerën i thanë ç'është devotshmëria?
Ta o njerëz, a keni hecur ndonjëherë kom zbat në përgjemba, sa jeni kujdesur ta hedhni këmbën. Kjo thash devotshmëri. Kjo është ajo që kërkohet. Nderuar besimtarë, shumë fjalë ndoshta nuk do i themi nëse u dim fundin. Dhe shumë vepra ndoshta s'do t'i bëjmë nëse u dim fundin. Shumë sjellje ndoshta nuk do t'i kryejmë nëse u kuptojmë fundin. Prandaj agjërimi ishte një shkollë e madhe për të vërtetuar njerëzit e drejtë. Për të vërtetuar të sinqertit dhe për t'i kërkuar ato. Për t'i dhënë shoqërisë të njerëz të cilët i ka munguar asaj. Për t'i ngritur njerëzve modelin e artë të besimit të shëndosh. Për t'i treguar atyre njerëzve se ka akoma njerëz në botë që i lutën Allahu xhaleshanu dhe që renden për të kërkuar dhe për të agjëruar dhe për të falur ashtu siç e kërkon Zoti. I nderuar besimtar, besimtari vërtet duket kur del nga xhamia. I nderuar besimtar, muslimani vërtet dallohet kur del nga xhamia. Ku e hedh mbeturinën? Si reagon me njerëzit? Si sillet me familjen? Si sillet me njerëzit e tjerë? Besimtari vërtet duket kur jep selam pas namazit. Besimtari vërtet duket kur mbaron agjërimin dhe kur çel iftar. Besimtari vërtet është ai i cili din të njohë rregullat e Zotit në tokë dhe të respektojë njerëzit që janë këtu. Sepse i nderuar besimtar, profeti Muhammed sallallahu alajhi wasallam i ka pyetur sahabët e tij në hadith të saktë, "Men el muflis?" Kush është i dështuar, ka thënë. Ka thënë, "O i dërguar i Zotit, ai personi i cili nuk ka fëmijë dhe pasuri." Sahabët e matën me parametrat që i masin ne sot njerëzit në fakt. Tha jo. I nderuar besimtar, të lutem dëgjoj me vëmendje. El muflis, i dështuar, tha, është ai person i cili falet, agjeron, jep zakat, shkon në haxh. Mirë po, ka gënjur filanin, ka mashtruar filanin, ka përgojuar filanin, i ka fol pas shpinën e filanit, tha, ky është i dështuar, tha profeti Muhammed sallallahu alajhi wasallam. I nderuar besimtar, ky është ajo që kërkohet sot. Për këtë rendim dhe kanë nevojë sot njerëzit. Këto janë besimtarët Allahu xhaleshanu dhe këto janë agjëruesit e vërtet. Këto janë njerëzit të cilët sot shoqëria është e etur për të panë rrugë. I nderuar besimtar, ti kur del nga xhamia përfaqëson profetin Muhammed sallallahu alajhi wasallam. Përfaqëson njeriu më të nderuar që ka shkel sipërfaqe të tokës. Përfaqëson njeriu i cili edhe ato që nuk e besuan e vendosën të parë në 100 personalitetet më të mëdha të njerëzimit. Përfaqëson Kur'anin famlar. Përfaqëson fen më të pastër që ka ekzistuar ndonjëherë. Përfaqëson këtë lloj kategori njerëzish. Prandaj rend ta kërkosh devotshmërinë. Ne nuk jemi njerëz të agjërimit. Nuk jemi njerëz të Ramazanit. Ne jemi njerëz të Allahut xhaleshanu. Ramazani ishte mjet për ta arritur devotshmërinë dhe sinqeritetin. Le ta përdorni veten tuaj dhe kërkoni tek vetja juaj të arrini devotshmërinë, sepse kjo është ajo që kërkohet sot. Leoni të tregoj një histori të shkurtër të saktë. Transmetohet se Abdullah ibn Omeri radiallahu anhu na sjell zinxhirin e familjes tij në një ngjarje shumë interesante. Thot babai im, thot, në rrugët e Medinës kur dilte natën dhe shikonte, thot, dhe dëgjonte hallet e njerëzve, një ditë, thot, dëgjoi se nëna po i thonte vajzës saj, hudhi paku i qumshit, sepse ta shesim nesër nuk na dalin fiks, hudhi paku. Vajza thot, ja ktheu, sepse nëna i tha nuk na shikon Omeri, hedhi ujë sepse Omeri nuk na shikon, nuk është natë. Vajza i tha, oj nën, po na shikon Zoti Omerit, ati ku do im qefemi. Sa po e dëgjoj këtë Omer radiallahu anhu, shkoi ke djali vet Asimi dhe ja paraqiti, tha, do të martohesh me atë vajzë. Sepse tha, vajzë si kjo, tha, nuk gjen sot këtë vend, e cila e ka frikë Zotin natën dhe ka frikë respektit e njerëzve kur dalën e tregditën. E martoi me Asimin. Nga kjo martesë, të nderuar besimtar, lindi një vajzë. Kjo vajzë u martua me djalin e Malik bin Mirwanit. Dhe nga kjo martesë erdhi ndër halifët më të mëdhaj që ka pa Islami, Harun e-Rashidi. Erdhi një prej njerëzve i cili i teti ka qenë në radhë, por i pesti për nga rëndësia dhe pesha që i ka dhënë kësaj feje. Erdhi ky person nga kjo martesë e begat, nga ky njeri i cili u përpoj të runë të hakun e Zotit natën kur se shifte kush dhe hakun e njerëzve në ezër të tregë. Ky është besimtari që kemi nevojë. Nderuar besimtar, e gjithë urtësia e gjithë profetëve, thot Shamse Tabrizi, urtësia që e të gjithë profetëve është
si do të veprosh, do të veprojmë me ty. E kullu qauli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minin. Alhamdulillahi wa salatu wa salam ala rasulillah. Allahun e falenderojmë, salavatet, përshëndetje më sinqerta për profetin ton i dërgojmë. Të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, Allahu xhaleshanuhu atë njeri i cili rendi për të kërkuar devotshmërinë nuk e konsideroi punë thjesht. Ai i cili rendi për ta kërkuar këtë gjë, e cila është kapitali më i fortë që posedon besimtari. Ai i cili rendi për të qenë i sinqert me veten dhe me njerëzit. Ai i cili rendi për të kërkuar Zotin dhe devotshmërinë natën dhe për të qenë i drejtë me njerëzit ditën, Zoti nuk e vlerësoi thjesht. Leoni t'u tregoj rëndësinë që i ka kushtuar Zoti në Kur'anin famlar kësaj pike. Thot Zoti i gjithësisë në surën Hutbe në ajetin 56. Ta dini se Allahu është më të devotshmit. Thot Zoti i gjithësisë në surën Maryam në ajetin 36. Ky është xheneti që ne u japim trashëgimtarve, robërve të devotshëm tan. Thot Zoti i gjithësisë në surën Maryam në ajetin 85. Ditën kur do t'i dubojmë të devotshmit tek i gjithshmëshirshmi si të ftuar. I nderuar besimtar, ti që rend për të kërkuar devotshmërinë, dije se je mysafiri Allahu xhaleshanuhu. Ti që rend për të kërkuar devotshmërinë, dije se je i ftuar i Allahu xhaleshanuhu. Ti që rend për të kërkuar devotshmërinë, dije se je prej njerëzve të zgjedhur Zoti i gjithësisë. Ti që rend për të kërkuar devotshmërinë, dije se je prej njerëzve të cilët kudo që je, kudo që gjendesh, kudo që ndodhesh, për ty është krenar toka dhe qielli. Dije i nderuar besimtar se ti që rend për të kërkuar devotshmërinë, kudo që je prezant ti, njerëzit janë qetë, janë të sigurt, edhe prej teje ka mirësi, prej teje ka butësi, prej teje ka alternativë, prej teje ka shpresë, prej teje ka dritë që e nesërmja do të jetë shumë më e mirë se e sotmja. I nderuar besimtar, Allahu xhaleshanuhu ja ka vendos njeriu këtë peshore në dorë. A mos vallë do ta bëjë këtë pyetje, a na është pranuar agjërimi apo jo? I nderuar besimtar, nëse do ta vërtetosh, sapo dalim nga xhamia kemi mundësi. Si do sillemi në vallë me prindërit, kjo do na vërtetoj. Si do sillemi në atë që s'ka, kjo do vërtetoj. Si do sillemi në me të pamundurin, kjo do vërtetoj. Si do sillemi në me mikun, kjo do vërtetoj. Si do sillemi në me të vobektin, kjo do vërtetoj. Si do sillemi në me dashamirin, kjo do vërtetoj. Si do sillemi në me të gjithë njerëzit na rrethojnë rreth nesh, kjo do vërtetoj se sa besimtar jemi. E nderuar besimtar, feja është e thjeshtë. Është shumë e thjeshtë. Sa të që të gjithë njerëzit thonë, kush arriti të respektojë njerëzit, ka për të respektuar Allahu xhaleshanuhu. Kush arriti të jetë i sinqert dhe i devotshëm me njerëzit, ka për të qenë i sinqert dhe i devotshëm me Zotin. Kushdo që i rujti kufijt e Zotit në tokë, njerëzit të trujnë kufijt e atij. Prandaj thonë, o Zoti i gjithësisë, thoshin sahabët, të lutem mos na bëj shkak për udhëzim, na bëj shkak për udhëzim. O Zot, mos na bëj shkak për largim, na bëj shkak për afrim. O Zot, mos na bëj shkak për ndarje, na bëj shkak për bashkim. O Zot, mos na bëj shkak për dështim, na bëj shkak për sukses. I nderuar besimtar, me një histori të shkurtër do ta mbyll. Këtë histori e tregoj, është histori e vërtetë. Abdullah ibn Omer radiallahu anhu, kur kishte ndruar jetë, sahabët morën t'i lajnë xhenazën. Dhe në shpinën e tij pan vula të zeza. Ato që ja lanë xhenazën thanë, e lanë para namazit sabahut, thanë, mos i tregoni kujt, le ta mblojmë këtë. Nuk i di si i ka pas punët. Menduan që është një shenjë e keqe. Mirë, kur e kryen namazin e sabahut, falen xhenazën, dhe kur dolen jashtë, pan që fukarejt e Medinës ishin mbledh të gjithë përbar xhamisë profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Afrohet personi që kishte la Abdullah ibn Omerin, thotë, pse keni ardhur sot këtu? Than, o zotëri, than, gjithmonë e kemi gjetë ushqimin mas namazit sabahut nëse i fukarej ke dera shtëpisë. Sot nuk na ka ardhur, kemi ardhur pyesim çka ka bova ki. Ato e kuptuan që Abdullah ibn Omeri ishte ai person që shpërndante ushqimin e fukarëve natën që mos biten sy. Dhe adhuronte Allahun xhaleshanuhu ditën si gjithë njerëzit e tjerë. Vulat ke shpina i kishte sepse shpërndante për fukarët natën,
që mos tregonte që ky është punë miri, po të tregonte devotshmërinë e Zotit dhe sinqeritetin e Atij. Për ta përmbyllë, nderuar besimtar, ky është ai që kemi nevojë. Pasha Zotin, njerëzit janë të etur për këtë person. Unë ju betohem që njerëzit janë të etur për atë njeri I cili agjeron gjuha. Njerëzit, familjet e njerëzve janë të etur për atë njeri që agjeron zemra. Janë të etur për atë njeri që agjeron syri. Janë të etur për atë njeri që agjeron veshi. Janë të etur për atë njeri që agjeron dora dhe që agjeron këmba dhe që agjeron trupi totalisht. Janë të etur për këtë njeri I cili kur ecën rrugës, thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam hadith kutsi të saktë. Kur kalon një njeri I mirë, toka thot, o Zot faleminderit që ma ke mundësuar të më shkele ky person mu. Qielli thot, o Zot faleminderit që ma ke mundësuar që ky person të ecë poshtë meje. O Zot na bëj për këtyre njerëzve. Unë I lutem Allahu xhaleshanuhu. O Zot I gjithësisë, na bëj më të sinqert. Na bëj që të jemi afër njerëzve. O Zot na bëj shkak për afrim, jo për ndarje. O Zot na bëj shkak për bashkim, jo për devijim. O Zot na bëj shkak për udhëzim, jo për shturje. O Zot I gjithësisë na bëj shkak për mirë, jo për keq. O Zot I gjithësisë na e mundso, ashtu siç na ka bashkuar Zoti në botë na bashkon herët. O Zot siç na bashkove me trup, na bashko me shpirt. O Zot I gjithësisë, çdo person që ka ardhur në xhami, fale, mëshiroje, orientoje. Ai që s'pat mundësi të vijë, o Zot fale dhe mëshiroje. Pranoje në madhështinë tënde. O Zot I gjithësisë, ne për ty ne jemi nevojtar të mëdhej. Dhe ti s'ke nevojë për ne. O Zot I gjithësisë, pleq tek këtij vendi. Bëj model për mirë dhe vend zgjidhje për të rinj dhe jo vend ngatrese. O Zot I gjithësisë, burrat e këtij vendi bëj ashtu siç thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Më I miri për jush është ai që është më I miri për familjen e vet. O Zot I gjithësisë, të rritë e këtij vendi, rritën e hijen e imanit dhe besimit. O Zot I gjithësisë, gratë e këtij vendi bëjt moralshme dhe sjellshme për familjet e veta. I po atyre të kuptojnë se ka një peshë madhe në familje se janë edukatorët e shtëpisë. O Zot I gjithësisë, vajzat e këtij vendi rritin në hijen e imanit dhe besimit. O Zot I gjithësisë, lutem ty me emrat më të mirë që ke ti, na fal, na mëshiro dhe na oriento. Namazin na e prano, lutjet na e prano. Mos nxjerr sot o Zot I gjithësisë as I njeri që ka hall vetëm se t'ia zgjidhish. As I borzli vetëm se t'ia zgjidhish atë. As I smur vetëm se ta shërosh. As I mëkatar vetëm se ta falish. As I njeri I cili ka brenga vetëm se t'ia zgjidhish atij. O Zot I gjithësisë, çdo hap që kanë bërë njerëz për xhamia, lutem ty, boja shpërblim dhe jo dënim. O Zot, boja shlyrje mëkatësh dhe afrim tek ti. O Zot I gjithësisë, të lutemi ty, na e prano duat tona. Ne jemi mëkatar, po të lutemi ty o Zot I gjithësisë, na merr me pastërtinë tënde. Na ngjit duat tona në madhështinë tënde, na e prano derisa ti të kënaqesh me atë. O Zot, nëse e mira jote është në qiell, të lutem zbritën tokë. Nëse ke zbrit tokë, na afron dorë, dhe nëse na vjen dorë, na e bëj halal, dhe nëse na e bëre halal, na jep mundësi ta ndajmë me të tjerë. I nderuar besimtar, ti je I sigurt se e mira ka vlerë kur kemi çfarë ndan, edhe e keqja bëhet më e lehtë kur kemi çfarë ndan. O Zot, pas besimit na njeh me njerëz të mirë dhe na largon nga ne njerëz të këqij. O Zot, bëj Islamin dritë, shpëtim për njerëzit. Bëje atë shpresë për këtë vend. O Zot, ruje vendin ton, bëje me të begat, me të devotshëm dhe udhëzoj njerëzit drejt mirës. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimus salat. Muhammadun Rasulullah. Hoxha sot u përqendruar te post Ramazani dhe si duhet ta jemi ne pas Ramazanit. Cili ishte mesazhi që ju morët nga kjo hutbe? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. O salli o sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Me pak fjalë shkurtra, ajo që intereson muslimanit, pra natyra e muslimanit post Ramazanit, pra pas daljes nga Ramazani, është që mos të kthehet në ato gjunafe, në ato mëkate, në ato probleme që ka pas para këtij muaji të madhërueshëm. Që do të thotë muslimani Ramazan e ka gjetjen e tij. Pra mos jetë muaji Ramazani thjesht 30 ditë dhe kalojnë, por se muslimani të fokusohet më shumë pas Ramazanit. Pasi siç e tha dhe hoxha në Hutbe, normalisht pranimi apo mos pranimi I veprave në përgjithësi lidhet me këto sezone madhështore. Që do të thotë muslimani pasi marrë Ramazanin, nëse e pason Ramazanin punë të mira, kjo është shije e mirë. Gjithashtu kur muslimani bën haxhin,
e pason haxhin punë mirë, përsëri kanë sheh mirë. Pra gjithmonë në këto sezone madhështore që Allahu xhalla xhelalu ka vendosur për besimtarët, pasimi i tyre me vepra nafile, pra me vepra vullnetare pas këtyre sezonave madhështore, është një shenjë madhështore që muslimani është në hajër, në mirësi të madhe. Kështu që lutem Allahun xhalla xhelaluhu që ne ti kemi shfrytzuar këtë ditë bekada dhe ta lutem Allahun xhalla xhelaluhu që Ramazani ta kthejë tek ne për shumë vite dhe të jemi shkak që agjërojmë, lartësohemi tek Zoti i botrave dhe jo thjesht ndetje pa bukë dhe pa ujë, që robi vetëm lodh barkun dhe trupin e tij dhe të dalë tek Zoti pa vepra. Pra gjithmonë të mundohet që të lartësohet, të ngrehet tek Zoti i botrave me ibadet, me adhurime dhe të jetë i pajisur morale të larta, pasi dihet fare mirë që morali i lartë është prej punëve madhështore që peshon tek peshorët e Allahut në ditën e gjykimit. Allahu rrit, Allahu ndrof dhe jo. Allah është përbleft. Amin, Allah ndrof dhe. Po Allah është përbleft për hutbën e sotme. Tashmë jemi post Ramazanit dhe si duhet të jetë besimtarit, ju përmbledhët një hutbë të gjatë, por dy fjalë shkurtra, cili ishte mesazhi që deshet përcjellës me këtë hutbë? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulina Muhammad. Ai që fokusohet në fakt gjërat marrin vlera sa jep Kurani famlar. Dhe po ta shikosh agjërimin, Kurani ka një objektiv madhor që është devotshmëria. Ajo çka unë u përpoqja të përcjell sot ishte që njeriu të arrijë të kërkojë devotshmërinë në të gjithë dimensionin e saj. Domthonë të kërkojë devotshmërinë nëpërmjet gjuhës së tij, nëpërmjet shikimit të tij, nëpërmjet dëgjimit të tij, nëpërmjet veprimit të tij, nëpërmjet zemrës së tij. Dhe ta shprehë atë në shoqëri, sepse shoqëria ka një nevojë të jashtëzakonshme për njerëz të tillë. Ta shprehë atë në familje, ta shprehë atë në punë, ta shprehë atë në jetën e përditshme. E theksova se besimtari vërtet duket pasi e përfundon namazin, besimtari vërtet duket pasi e përfundon agjërimin, ashtu siç një punëtor i vërtet duket pasi e mbyll punën e vet. Ashtu si një profesionist duket pasi e përfundon punën e tij. Kështu do të kishim nevojë edhe është e domosdoshme që të vetë në theks edhe në fokus kjo. Zoti i gjithësisë i kërkon besimtarët të ngrihen në këtë lloj niveli, në nivelin e devotshmërisë. Agjërimi është një mjet i përkohshëm për të na vendosur në jetë një objektiv të përjetshëm që ishte devotshmëria. Edhe ky është e thelbi i saj, sepse kemi kuptuar shumë i nderuar se shoqëria ka nevojë për besimtar, po besimtar të cilët realisht adhurojnë Zotin dhe respektojnë njerëzit tokë. Thelbi kryesor i dytë që ishte i hutbes time sot është që sa më shumë përpiqemi të adhurojmë Zotin siç duhet, aq më shumë do të respektojmë dhe njerëzit, dhe sa më shumë të jemi në respekt me njerëzit dhe në dashamirësi dhe mirësjellje me to, aq më shumë do të konkretizohet tek ne dhe adhurimi Allahu xhallahu shanuhu. Allah ju shpërblet hoxh. Shpërblet dhe juve. Selam aleikum rahmetullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah.